Dere ma stajnë më me fundit. Zërë ministre, më ndatëtone një shkar takimi që bërë me senatin universitetit. Unë po shkoj mi taku student, që që këngutin pak që takoj si më presin, më vanu me të kaj takim. E diskutojmë pastaj problem. Lutem shumë, na duhet se zban. Jo, ne kemi ardhur. Na duhet se zban, na kuptoni edhe ne studentave, ju lutem shumë. Ne kemi të shumë kamera. Kamera. Ni kamera ja vetëm me kamera. Lutem, kush e vendos po? Ju nuk jeni tu na po video në shift ajo. Ai vjen në live. Ai jeni të bëu për studentët apo për ministrin? Koha e mbledhjeve nga mbledhje ishte komunizmi, një Si keni problem kamerat apo nuk ka fiksi, këtu mi ju për kra. Ha? Qa kjo e që ishë një unike? Apo e merë një fiksi? Merë në fiksin, merë në fiksin edhe hajtë e ti bajnë pytje të sytë fiksi. Samira, jem rregull. Gati, dora, ke komunist një ndër? Ja, se shkam me këtu, të kaluash. Shuna, fillojmë. Atëherë, si që ishit gjithë dëshmitarë, sot nulli ajo që nuk priti në dolte. Komrat. Përveç se nuk u dënjum studentat për të takuar nga ona ministres, ndulli një incident i po dëshiruar nga ona jun dhe nga ona juaj, besaj. Pasi ne kërkuam transparencën e pyetjeve tona, ne nuk kishim ardhur këtu për të bërë pazare me ministrin, as me rektorin e nderuar zotin Adem Bekteshi. Kërkuam praninë e kamerave, kamerat nuk u pranuan dhe me sa duket, kjo ndikoi që të ndodhte një precedent i papar ndonjëherë. Ministra Bartis Takimin nuk pranon kamerat dhe nuk denjon të takoj studentat. Ju faleminderit. Atër kjo është fakti më i bukur që shqiptarët dhe studentët e Shkodrës kuptojnë se në pamundësi për të paraqitur një shfaqje teatrale favorin e qeverisë, ndolli kjo perlë
që ministra një takim të prenotuar me lajmërinë që studentat janë aty, largohet dhe braktis studentat me gjitha pyetjet e tyre dhe analizat që studentat kishin për të drejtuar zonës ministre dhe ajo thotë platforma u bë, reforma do të bën studentat shkojnë mësim. Ku ai nikon na traton edhe braktis sollet. Pse? Sepse pyetjet dhe përgjigjet e saj do t'i dëgjonte gjithë Shqipëria. Kjo dëshmon mas mirë dështimin e kësaj qeverie dhe kësaj ministres e cila është thjesht vetëm bashkëpunëtore e ministres pasardhëse. Pra ju menduri që kishte frikë kamerat për shkak transparencës? 1 milion, 1 milion %, kjo është no sense po ta diskutojmë, sepse ajo, po t'ishte transparencë, po t'kishte diçka konkrete për të na thonë ne, ajo, ato janë parë për fasada, ju nuk e kuptoni këtë gjë, ajo po t'ishte kohë do të kishin bë fasad aq të bukur sa të kujtohet 30 vjet Shqipëri, po s'kan as gjë konkrete të bukur dhe po krahasoj detyrohen me na braktis. Çfarë pyetje sepse... kishit ju për ministrin? Shumë pyetje, një platformë sepse të gjitha ato që bën janë veprime antikushtetuese, asnjë nuk është në favor studentave dhe gjithmonë ligji Arsimit është ligj klientelist. Për këtë arsye ato nuk pranojnë deklarohen dhe duan të ruajnë ligjin klientelist. Të rroj sistemi tyre, studentat prapë të janë dënosur dhe ne presim vetëm që ose atë dojnë të bëjnë reforma konkrete dhe në shërbim studentave. Falendore. Cila ishte pyetja? Cila ishte pyetja? Ne shasteme dhe diçka në lidhje me rektorin që tashi e ndinën vazhdim asë në asë në mënyrë nuk do të bëhet farë nga student asë një lëmbrojtje, por thjesht do të demaskohet rektori Shkodrës sa dhe mbekeshit. Ka që kisha për tonë, ka surpriza për rektorin. Bravo! Bravo! Bravo!